40 kg, 260 kg, që të pari, jam marrë një dajm ka 1100 euro, 1200 euro. Po, a. Për vjetëri një dajm, I shet ka i shet, 4 po. Ka 4-5 mijë. Po, edhe këtë shtëpia vinë me marrë, as në pazar si qes. Ka mundësi, se unë po të kallzoj me pas mundësi, bile pa 10, 10 15 pa nuk rri. Nuk 8 kata ti kum rritën vjeta. Vet i ke luftë, a? Po. Se. Jo pa. Ah. Po nuk e kom pranë të krahun të më djellë. Po, uje. Po mu të ra. Qëto i pas ke katër të mëdhaja, a? Po. Hajde, tu vje. Tu vje. Hajde, tu vje. Cilla po të ngon mas shumti? Këtu krejt, këtu po të kallzoj 8 kata ti kum rritën vjeta. Vet i ke rrit, a? Po, vjeta i kum rritën pinjonës po të kallzoj që të katra janë. I kum pas edhe një tjetër, po ato u desh me ikë se e kena bo operacion, e kena nxjerr viqin pi barkit. Qa i viqi, a? Ja, janë një tjetër. A, okej. Ja, e Qëra i viqi vogël aty? hypin nga. Sa i ka bo aj? Ja, alo as një ose ka. Alo as një ose ka, a? Ja. Ja. Cilla po të ngon mas shumti? Ha, kejt nguj. Kejt nguj. Ai- Po të kallzoj, as nuk rosin. Po, a? Ja. A jo një racë? Kejt një rosin, hapje. Po, hapje, çaj. Ja. Shëre tomlin. Edhe heq lirisht, unë po thëmë në kush, mund është të kush do në, ka në ka maqinë, dhe me, që, A me maqinë me ti maqinë, mjela? Ja, me maqinë mjela. A pja vle mu marrë me këto? Vëlloj pu, Po, a? vëlloj pu, unë po thëmë, nuk jam bash pa, Qysh po funksionon ti? A po funksionon me tamël, ja, unë me vjetë, me tipi shet, a? veç vjetat ja shes, edhe E tamli me që për vetë, a? Tomlin herë vjetat e pinë, po naj kush që vjen edhe lypë, më vjen zarë me këthyen e hapa, se ju. Qëto, a i mona e ki për me shit në jonën? Ja, këto i kom veç me bojt. Veç mi mojt. Ja, vëllon po të kallzoj s'ka mundësi, se unë po të kallzoj me pas mundësi, bile pa 10, 10 15 pa nuk rri. Nuk rënë. Nuk rri, po s'kam talna qaq edhe, se me pas talna, vëllon po të kallzoj A pi shet të mëdhaja ma të vogël? Ka 240 kg, 260 kg, që të pari, jam marrë një dajm ka 1100 euro, 1200 euro. Po, a? Po, vëlla. Sa i ke shit që vjetë? Po si vjet 4. 4 i shite, 4 vjetë, a? Po. Di, që të dime? Po, dhe. Bravo të koftë. Për vjetëri një dajm I shet ka i shet, 4 5. po. Ka 4-5 mijë. Po, edhe këtë shtëpia vinë me marrë, as në pazar si qes. S'po del as pazar. Ja, as pazar, vëlla. Bravo të koftë. Ja, këtë i morën këto të shtëpia, vëlla. A, që sa ja ke nisë mu marrë me lopë që 4 vjetë, a? Po, qas, që 3-4 vjet. Hajde dalmi pak, josh. A je... Qysh po kalon me lopë, apo priton, a? A, jo, more qarë. Jo, a? Jo, që po unë po të kallzoj në para 5 vjete, më ka pazon traktor.